që kam njësi të thellë. Pa pensioni pa. Nuk është nevojë, nuk është nevojë. Vepra certifikata e martesës, shkruar nga Ephraim Kishon me regji nga Driada Dervishi, u risoll për publikun në skenën e teatrit kombëtar Art Turbina. Pas 30 vitesh bashkëtesë, çifti me Leku kujtohen që nuk din se ku e kanë certifikatën e martesës. Por a varet realisht martesa nga një certifikat? Rolet në vepër luhen nga aktorët Gentian Zenelaj, Olta Daku, Vera Pylla, Xhuliano Brisku, Mimoza Marjanaku dhe Amri Hasanlliu. Besoj që një nga arsyet e suksesit dhe jetëgjatësisë së kësaj shfaqje është pikërisht fakti që grackat e të përditshmes, ato rutina e jetës martesore trajtohet sa me shumë humor, aq edhe në mënyrë satirike, por asnjëherë në formë cinike. Është mjaft e rëndësishme të shkruash për njerëzit e zakonshëm, sepse mbretërit dhe presidentët shkojnë e vijnë, ndërsa hidrauliku duhet për herë, pra qëndrojnë gjithmonë. Pikërisht kjo e bën atë një njeri me një rëndësi mjaft të veçantë. Kjo ishte arsyeja sipas autorit Ephraim Kishon që komedia Certifikata e Martesës ka një sukses të jashtëzakonshëm. A varet lidhja martesore nga një dokument, nga një vulë, apo është diçka më tej? Dhe kjo na fton të gjithëve në reflektim, besoj edhe publikun që e shikon, ne kthehemi në Tiranë për të dytën herë. Autori Ephraim Kishon është quajtur satirist më i madh i Izraelit, me më shumë se 50 libra të përkthyer në 37 gjuhë dhe 43 milion kopja. Libri i tij Lezetet e familjes, i sjell në shqip nga Robert Schwartz, thuhet që është libri më i shitur në hebraisht pas Biblës.